Moderatorja e përputhen Megi Pojani udhëtoi drejt Kavajës për të takuar maman e Gertit, një nga konkurrentët që kanë ngjetur me historinë e tij për humbjen tragjike të motrës. Ema e Gertit, që mikpriti në shtëpi Megin, tregoi se prej 4 muajsh ka lënë në Itali dhe jeton për të shoqëruar konkurrentin në rrugtimin e tij në programin e dashurisë. Ajo tregoi se më parë pëlqente Gabrielën për djalin, ndërsa tani Saiden. Në fillim më pëlqente Gabriela nga pamja dhe nga karakteri, ndërsa tani më pëlqen Saidia. E habitur ajo u shpreh për historitë e dashurisë së Gertit, sidomos lidhjet paralele. Ndërkohë Megi u mbush në lot teksa dëgjonte historinë e humbjes së motrës së Gertit. Në kohën kur zbuluam sëmundjen, Gerti ishte shumë i vogël, në një moshë kishte nevojë për përkujdesin e prindërve. Ne na ra bomba dhe filluam të merreshim me vajzën. Momenti më i vështirë i jetës sime ishte kur duhet i thosha Gertit që ti ishte donator për motrën. Ai deri diku e kuptonte, më thoshte jam krenar që po dhuroj për motrën. Nuk tregohet me fjalë, ato ishin vitet më të bukura tona, ajo ishte një ëngjël që Perëndia e kishte krijuar për vete, me një zgjuarsi të papar dhe e bukur. Mes lotësh më pas Gerti në studio tregoi se asnjëherë më parë nuk ka patur guximin të flasë për të ngjarje të rënd në familjen e tij. Dhe të gjithë në studio u përlotën madje edhe vet Megi Pojanit.